pjesa dërmuese shqiptare, po flas me statistika sepse nuk jam statistician, un gaboj, të jap informacione të gabuara, e do të hyrën në Bashkimin Evropian. Atëherë ideja është a jemi neve gati për Bashkimin Evropian. Kjo është përgjithësia pse që është ajo dritia e Ramës. Që zotri, ti ke vajtur po vetë bravo të qof për atë fjalimin e madh, bravo të qof për patriotizmin e madh, për çështën e UÇK-s e më thet tash. Në fund ditës a nuk jeti për Open Balkan? Ja, përmënda. Në fund ditës, a nuk e ke boti Vučićin si vllajin tatë, si qunin e tezës? Kem shuar, ke takuar më shumë Vučićin se sa Albin Kurtin, apo dhe drejtus tjerë të Kosovës. E treta, me qënë se pas ke informacione kaq të kualifikuara, se duhet ketë informacione të kualifikuara, sepse është kryeministri, është numër një i shtetit shqiptar, për fajsusi numër një i shtetit shqiptar, për e citoj prapë kryeministri me fjallin e vetë, në fund ditës, ti, a mba në i përgjithësi morale për veprimtarin politike që bënë?